Ju përshëndes sot nga qyteti Peterborough. Dua të ndaj me ju disa informacione interesante, disa statistika për sa i përket standardit e jetës në këtë qytet për shqiptarët që jetojnë këtu. Dhe këto statistika në fakt janë informacione shumë të rëndësishme, por që tregojnë për standardin e jetës pak a shumë në gjithë Mbretërinë e Bashkuar, për gjithë ata që ndërrojnë për të ardhur në Londër, për gjithë ata që ndërrojnë për të ardhur në Angli, duhet të marrin informacion dhe duhet ta dëgjojnë këtë video, si dhe shumë video tjera që unë do realizoj për juve, për të kuptuar paraprakisht nëse ja vlen vërtet për të lënë vendin tënd, për të lënë Shqipërinë në këtë rast dhe për të ardhur për të nisur një jetë siç është Mbretëria e Bashkuar. Ky është në fakt qyteti që po bëhet shtëpia e re e mira shqiptarëve dhe është vetëm 80 minuta larg Londrës me tren, por me çmime që të lënë gojë hapur. Këtu shtëpit shiten mesatarisht për 232.000 pound. Për herë të parë, blerësit arrin të paguajnë rreth 204.000 pound për shtëpinë e parë, ndërsa ata që marrin hua bankare dalin në 235.000 pound mesatarisht. Imagjinoni, me këto para në Tiranë merr një apartament vogël, ndërsa këtu një familje blen vetëm një shtëpi me oborr. Pra qiraja po bëhet gjithashtu gjithnjë më favorshme për diasporën. Muajin e kaluar, mesatarja qiras private ka rënë në 973 pound. Kjo do thotë se një çift me një fëmijë mund të jetojë rehat në 2 dhoma pa u falimentuar si në Londër. Jeta në Peterborough është një miks i jashtëzakonshëm kulturash. Me 220.000 banor, qyteti ka mira polak, rumun dhe shqiptar që e bëjnë çdo dyqan si një festë multietnike. Punët nuk mungojnë, fabrika ushqimi paguan 12 pound në orë, Amazoni paguan 15 pound, ndërsa kamionet shkojnë deri në 25 pound, duke dhënë 2.000-3.000 pound neto në muaj për familjet e zellshme. Kultura vendase është e thjeshtë dhe e qetë. Pubet mbyllen në orën 10 të mbrëmjes. Kishat ortodokse janë plot çdo fundjavë dhe moti me shi është i përhershëm që të mban të mbyllur brenda. Por kjo e bën qytetin ideal për ata që duan të punojnë fort dhe të kursejnë për ëndrrën e shtëpisë. Sepse ky është shqetësimi kryesor dhe ëndra e të gjithë emigrantëve që të punojnë, të investojnë për të pasur një shtëpi të tyre. Pasi kostoja e jetës është shumë e lartë dhe të privon nga të jetuarit një jetë të kënaqshme me një stil normal jetese. Peterborough po transformohet nga qytet fabrike në qendër për diasporën ku shqiptarët po ndërtojnë jetë të qëndrueshme. Ky informacion shpresoj t'ju shërbej sadopak, jo vetëm atyre që duan të lëvizin nga njëri qytet në një qytet tjetër për të kërkuar një standard jetese pak më të favorshme, por gjithashtu edhe për shqiptarët që ende ndërrojnë për të ardhur në Londër. Është shumë e vështirë për të bërë një depozit lekësh në një vend ku kostoja e jetës është edhe lartë. Faleminderit shumë që më ndoqët në këtë video. Mezi pres t'ju takoj në video të radhës.